Oho! Oh. O vlla! O vëlla. O brother! Pse anglisht? Ha? Pse anglisht? Pse më thanë? Kush tha? Më thanë që Rrahim Struja po shkon Big Brother. Kush Big Brother? Ha? S'guxojmë me shku Big Brother? Pse s'guxon? Jo, jo, ne kom dalu me Big Brother, edhe na për bërë Big Brother s'guxojmë më silla para oborrit. Ja. Jo, he, mërë na e, mërë na e. E pse ki ndalu me me shku në Big Brother? Po a di çfarë bobe kam? Të mirë. Më fal shprehje për këtyve, numër ma pi! Jo. E, Me mërë shku na aty, pse? A di çfarë ka thonë? Ha. Bobe më shumë frajer. Ja. Shumë demokrat është. Është, është. Ama e ka një farë sigurese që ka met nga fshati. Që? Tha, me thonë djali filonit Big Brother. Ha. Djali filonit shtë. Unë atë siguresë më morë me koshere e ku me më të bo. A, po, a? Kosheret janë për dosma. E çka mi Çka i thonë? Po atë çka mi thonë? Po bo po shkoj. O e një boba mutin e vetë, thot muti jem nuk ka për Big Brother, se ky thot ta dëmton ekonominë e Prishtinës. Jo. Në mbrëmje imagjinoj ke. Ha. Nysa, Ha. yje. Prishtina po hesht. Jo. Është zbraz Prishtina. E. Kosova është boshe. E din boba që luj qoke me ta me He, mund. he. Përdora si fjalore më, kujdes fjaloren. Qoke në. Aha! Kjo është i doli të mugët tjerë të qoke. Mere i zama. Që, prete. E din boba që luj qoke me ta më shku atë. E qysh lun qoke me ta? Po luja na e mas e, na e. Po mas pare me mështim Big Brother. Po? Me një herë ditën si të buhen 7 ditë në projmin e parë si isha i aty mrena. Atë moderatorin e kisha bu me nominu vetën ajo. Oh, E e kisha ka në ndrru. kështë me udhëheq? E kisha shti atë nanushi me moderu. Cilën? Ato që bën prive. Ah, e do. Prive. Priverten, Ah, sa i kisha thonë më të ma nona. Prive. E, Im... Imagjine, na im kur e kish nominu ajo Blerën. Ha. I nominuari për këtë javë është Blera. oh. A. Edhe? Vllezrit mëziu kojnë. Jo! Se vëllezërit mëziu. Ato halo menojnë që Blerën e kam pos në orkestër, po ju ka ikë për orkestrës. Pse? Pa e ki po që është i shaterat. Aha. Këtë, si vllezrit mëziu janë këtë shaterat, Edhe? edhe këtë. Seriozisht në Ne, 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 ne. Edhe? Javën e dytë, Qa kështë bo javën e në dytë? Big Brother. Big Brother. Si kisha shku e kisha shti Blerën Ha. me ma knu atë kongën Qovre gjo dili te lama Ama ato anglisht e kisha shti Anglisht. Po, vi qa kish bo kështu po më do këtë përsha Ha. Stand up Rexho, stand up boy Stand up Rexho, go te lama A? A big darsëm, po po nana A Big Dasëm. A javën e tretë, të ka të drejtë Ha. na. Javën e tretë qa kështë bo? Dy nanushat fort që janë aty mrena Ai pas ke Ai detektua. kum po Ha. Pe imagjinoj veç njonën të qu pesë sabah të më gatu petla Pit, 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 pit Po, tjetra? Tjetra ka rruga bëm, pesë sabah kish ku kish fshi, baba dhe ish kthy ish i mrena se kishte marrë vesh kërkush. Pse, qysh, i po thu ti me fjet me tu, ha? Jo, na im gjumin se përmeni kërkush. A, Unë nuk i përbuzi senat. pa, tash ti pjesjella ato si të fshin, o Ja, ja, borën e nuk i këto tjetë. përbuzi senat. Gjithë natën qut kisha nejt. Edhe? Me fjet asnjëherë, bo. Me fjet s'kem vakt aty. Ha. Ja, po me fjet si na shku. Po, çka kishe bo? Kisha nejt qut e tash na im, kisha A po nejt thu qut. shumë i dashtën jetja? Nuk është bë na im puna i dashtën. Ha. Ama s'kum pas fat në dashni. Jo, Seriozisht s'kum pas fat mos në më dashni. thuj. Sa herë gjesha çelësin e dashurisë, ma ndrojshin benonën cilindrin. Cilindrin! Seriozisht në im. Atë kum kallzu atë rastin, pe dena e femnën që kum taku ndeti. Po? Edhe emnin ku ma ka kallzu e kum harru pe emocionit se vetë i 40. Që e në horoskop gafurre. Gafurre se një mojsha në men gocë. Ma mirë, guac. I thash direkt, ona e me të parë, thash, oj, te, po du, po më pëlqen, oj, luqk, po të një. Po të ndjej! A e din që doshti me ma ndru cilindrin? Ha. Tha, nuk i nevoj me më thonë luqk, nuk i nevoj me më thonë zemër, Unë s'kam kujna i them luqk. Ngjyrën e zonit ja, ja, ja niva. Aha, që po ta ndron cilindrin. Ja, ja, dhe ke më mandru cilindrin dhe me me testu mu, a e kam për një me, a pe dua jo. E, Ue, dhe? dësha, bob, tash nuk je ki dur për teje. Sa ata pi çmimit ma, sa i ke ndur, E. qa që i ke ndur për teje. E, Ja. e qysh është kjo puna me ndru cilindrin vërtet? Ta hup tëpin e najmë këshyr me të largu femna, apo A, den? po, a? E ti duhet më konë moshkull inteligent, mi ani zonin që shpi, a piteret goja ajo, se s probleme ki Aha, menti. Pse s'po shkon Big Ra- Brother vërtet me i fitu 200.000 euro është? So janë? 200.000 euro. E, be, në unë më rreshin bijat. Ha! Shka vlla jonë se janë 400.000 euro aty. 400.000. Seriozisht edhe vlla jonë nga aty neve, kur shkon aty, ti 200.000 deklaroj publikisht që ja vje bijav, e tani masi të vish në shpi, shkër ata t'i binë me postë dhe 200.000. Pas kam pas me më qu më dashuru aty më bu hërë, bo. Më dashuru? Po më dashuru, se... Sa, do të më dashuru gjithë qysh aty, Po, po qa shkër aty, aty s'ki nevojë me shku intelektual me lujtë modhen. Po? A s'ki nevojë me nejtë kështu, a vlen, serios. Aty si isha shku mrena, veç i kisha imi puth ren. Mua, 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 mua. Qysh ke banorët me i putha? Ngëm, tani ti isha shtri, e ti kisha imi lipi ren, edhe Jo. pe, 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 pe. Zëran i pi banorët? O, pllakët, e najnë pllakët. A pllakat? Pse pllakat? Po ku ti e më privatniki 200 mijë euro, 400 mijë euro, po ja lipi pllakat? Po ti aty të me bo shova, po. Jo, aty s'ki nevojë me bo zhak kështu. Ha. Aty të me shku alo ma zhak, underline për funi, me shku. Underline. Që që, nije. Ha? Që, veç pak, veç pak. E një tani SMS më erdh. Jo. Qëre, Qa po shkrujti. A pe pim ka njo. Pja shkruj gjithë. A Gjithë. mja shkruj me GJ me ZH. Ja, ty të shkon me ZH. Pja qej me zu. Ma lëshe bateria, be. Jo! E, jemi rikthyer, jemi rikthyer pas marketingit këtu në spektaklin tuaj në Odeon. E, Për çdo javë kemi thënë se në sheshin e fjalës së mirës e këngës së bukur frekuentojnë e, emrat nga më të njohurit e botës shqiptare, njerëz me përvoja, njerëz që në kurrizin e tyre mbartin e, një bagazh, një piramidë krijuese e, dhe sonte kemi një e, të atillë, bile multiperformant, një që është thjesht për mua e, nderi i kombit, profesor doktor Osman Sejfijaj. Profesor, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Si të kam profesor? Bash mirë. A, profesori im, edhe idoli i, i krejt asaj armate studentësh në vitet e 80-ta, kur uh, uh, absolutisht e deri më sot vazhdoje të na ligjëroje e mësoje bash ashtu qysh duhet. E sa bukur që të kam sonte, mirë se erdhe edhe një herë. A bash ashtu është? Për zotin profesor bash ashtu. Po të besoj. Kirurg i maxillofaciales. Ju prezantoj.